Çmendën çmimet në tregun e fruta perimeve të Durrësit. Disa prej perimeve bazë kanë kapur kuota të padëgjuara më parë, duke kushtuar nga 300 deri në 350 lekë të reja për kilogram. Këto shifra janë jo vetëm të padëgjuara, por njëherëz edhe krejt të papërballueshme për shumicën dërmuese të konsumatorëve. Ja cili është reagimi i tyre teksa pyeten për çmimet. Do marrësh 3500 si gjë smër. Sa kushton 1 kilogram domë? Po 2000 lekë po. Është pesa 2000. Do të shkosh djelësh ku janë matë lirat, këtë marrësh. Ha, e shtrejnët është? Një bëllë e kilja, lakënës, qa bëhat me, i marit jemi, zdo gjë jemi. Për zotit, me thonë mirë, keq, me thonë shtrejnët, keq, s'pa e morën rëshish. Që jetë dunë morë, dunë qëmë shpitë. Ku ngujtë këto janë matë shtrejnëta? Sa kushtojnë kilogramet? 3500 patigjanët. Patigjanët është me gjithë këtu në armrejnë, është me gjithë këtu në armrejnë, patigjanët. Qëmimet ma bukër s'ka, qiri dherë në dilë më danë. Edhe më më dha. Ku ka ma shtërën që qëmimet, më ku dështë kënë qëmimet, me që më në dhra. Aqë, aqë. Periuda mars-prill është vërtet kritike për konsumatorin e fruta perimeve. Kjo ndodh pasi gjatë kësaj kohe jemi në nënvarsinë thuajse të plotë të produkteve të importuara. Fermieri shqiptar prej kohësh i ka shteruar rezervat e tij për faktin se ai nuk ka aftësi magazinuese kaq të gjata për t'i ruajtur e më pas tregtuar fruta perimet. Në ardhin e muajit maj nis jo vetëm tregtimi i prodhimeve të fermave vendase, por bashkë me këtë dukuri fillon edhe ulja e shumëpritur e çmimeve.